Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Vendosni një gjethe dafine në portofolin tuaj dhe do befasoheni me atë që do ndodhë. Dafina është konsideruar si një bimë shenjtë për mijëra vjet. Edhe përveç efekteve shëndetësore, ajo ka edhe përdorime të tjera. Ndoshta nuk e dinit, por gjethja e dafinës konsiderohet hajmali e fuqishme. Kjo pasi besohet se lidhet me mirëqenien financiare dhe tërheqjen e parave. Për të pasur gjithmonë para në portofolin tuaj, duhet të vendosni një gjethe të vogël dafine në të në një xhep të fshehtë. Kjo do të tërheqë kartë monedha të reja. Vendosni një gjethe dafine në vendin ku mbani para. Ky ritual do të ndihmojë në përshpejtimin e rritjes së pasurisë. Nëse do të shkoni në një takim të rëndësishëm dhe veçanërisht në atë që ka të bëjë me financat tuaja, duhet ta mbani në dorë ose në rastin më të keq në ditar me gjethe dafine aromatike. Do t'ju jap besim dhe do t'ju sjell lumturi. Kur hëna është e re, e shkruani një dëshirë në gjethen e dafinës dhe përpiquni të mos e dëmtoni atë me rast. Vendosni këtë fletë në një vend të fshehur me para dhe kur hëna të jetë e plot, digjeni atë. Hidhni hirin jashtë dhe prisni që ëndra juaj të realizohet së shpejti. Kur të mbushet hëna, skuqeni gjethen e dafinës në një tigan me zjarr të ulët. Për të rritur aromën, këshillohet që gjethet t'i spërkasni lehtë me vaj ulliri. Kur përmbajtja e tiganit të nuhas, fikeni sobën dhe lëreni të hyjë era në të gjitha dhomat tuaja. Çfarë ndodh kur vendosim një gjethe dafine në portofolin tonë? Një ritual magjik për tërheqjen e parave dhe bollëkut. Gjethja e dafinës është një bimë erës e cila përdoret prej shekuish në kuzhinë, por edhe në shërbimin shëndetësor si një ilaç natyral. Në feng shui dhe sipas besimit popullor, ajo ka veti magjike. Besohet se mund të tërheqë para dhe mund të përmbush dëshirat. Sipas besimeve të reja, nëse mbani një gjethe dafine në portofol ose e vendosni në rrogoz, do të tërhiqni pasuri dhe para. Ekziston gjithashtu një besim se ndezja një gjethe dafine është një mjet për të pastruar energjinë në shtëpinë tuaj, si edhe për të përcaktuar nëse energjia është pozitive apo negative e pranishme në shtëpi. Si pas feng shui, një teknike vjetër kineze e dekorimit të shtëpis dhe të rreqës e energjis pozitive, mund të aplikohet edhe në portofol. Besohet se nëse mbani fatura, karta të shpenzuara, para të grimcuara dhe gjëra të panevojshme në të, atëherë jeni duke të rrequr energji të keqe dhe në një situatë të pafavorshme financiare. Nga ana tjetër, ka ende sende që janë të dëshirueshme të mbani në portofolin tuaj në çdo kohë, sepse besohet se përthithin energjin pozitive dhe të rrequn para. Ju duhet të keni parë diku një figurë feng shui të një bretkose të ulur në monedha dhe besoj se të rreqë para, ose ndoshta e keni atë në shtëpi. Zakonisht mbahet në shtëpi në hyrje ose në tavolinë dhe sipas rregullave feng shui mund ta vendosni këtë magnet edhe në portofolin tuaj. Nuk ju ecën me para. Ja disa truke për ta pastur portofolin plot. Për ditë ankohemi për parat, për portofolin që zbrazet sa po ne kemi marrë rrogën.
Shpenzimet janë të larta dhe të ardhurat janë tepër të ulta. Por a e keni menduar ndonjëherë që ka në lidhje me fatin, mos e ka fajin ngjyra e portofolit që asnjë monedh nuk dëshiron të hyjë brenda, që lekët bëhen me këmb dhe sa futen ikin me vrap. Feng Shui na tregon në lidhjen që ekziston mes ti dhe portofolit, sidomos me ngjyrën e ti. Rritja e pasurisë dhe portofoli i ri. Ndryshimi i portofolit është një nga metodat për të rritur fatin në para. Pasuria banon më mirë në një portofol të ri sesa në një portofol të vjetër, sipas Feng Shui-t. Kështu që mos prisni më, por blini një portofol të ri. Forma, dizenjimi apo marka nuk kanë as pak rëndësi. Ngjyra e rekomanduar nga Feng Shui është ngjyrë ari, e verdhë, rozë ndezur, e bardhë, e zezë dhe bezhë. Sidomos ngjyra e artë ka fuqi të jashtëzakonshme për të tërhequr lekët në portofol. Këtu ka një sekret, kjo ngjyrë nuk rekomandohet as pak për ata që luajnë lojra fati apo synojnë të bëhen të pasur shumë shpejt. Portofoli mund të mos jetë i gjithë i artë, por ai mund të jetë i zbukuruar me këtë ngjyrë ose të ketë një hajmali. Portofol ngjyrë rozë ndezur rekomandohet kryesisht për femra. Kjo ngjyrë pikërisht i bën lekët të shtohen, sidomos për të arritur pikësinimet që i bëjnë ëndrat tuaja të realizohen, gjithmonë në zhvillimin ekonomik. Përveç kësaj, ajo përmirëson marrëdhëniet me njerëzit dhe sjell fat në dashuri. Kjo gjë vlen edhe për rrobat, nëse keni veshur diçka në këtë ngjyrë, fati në dashuri do t'ju rritet. Thonë për ngjyrën e verdh që influencon hilet me parat. Por ama gjithmonë është thënë që ajo çfarë rrit fati në portofolin tuaj është pikërisht ngjyra e verdh. E keqja këtu është se fuqia për të futur parat në portofol është po aq e madhe me fuqinë për t'i nxjerrë ato nga portofoli. Ka edhe një truk tjetër që mund të miksosh. Ngjyrën e verdhë me një ngjyrë toke. Për shembull kafe errët. Energjia vitale e tokës sill stabilitet dhe pengon largimin e lekëve. Ngjyra për të tërhequr dhe ngjyra për të kursyer para. Për sa i përket fuqisë së ngjyrës, ngjyra e verdhë ose e artë kanë fuqinë për të tërhequr shumë lekë dhe ngjyra e zezë ka fuqinë për t'i bllokuar lekët në portofol. Dije që ngjyra e zezë ka fuqinë për të thithur energjinë diellore dhe për këtë arsye, në Feng Shui është më e fuqishmja për të rritur fati në lekë, por ajo i bllokon lekët në portofol dhe nuk ndihmon as pak tek njerëzit të cilët duan t'i investojnë ato. U përshtatet njerëzve të cilët nuk kanë nevojë për fat, sepse e kanë atë me bollëk. Ngjyra e cila nuk duhet asnjëherë është e kuqe dhe blu. Ngjyra e kuqe ka energjinë e fortë të zjarrit dhe ajo djeg jo vetëm diçka të mirë që mund të vi, por edhe fatin e lindur që mund të keni. Gjithashtu portofoli duhet të mbahet larg kuzhinës apo larg xhakut, zjarrit të ndezur. Ngjyra blu është ngjyra e ujit dhe si uji që kullon, ashtu edhe parat do të ikin nga portofoli juaj. Portofolin mbajni gjithmonë të rregullt, pa fatura të panevojshme. Duke mbajtur të rregullt, ju rrisni fati në lekë, sepse lekët nuk vijnë asnjëherë në një portofol rrëmuj. Mos mbani shumë karta, por maksimumi duhet të mbani 2 karta në portofol. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!